Ky është hap shumë i rëndësishëm. Ambasadoria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës del me mesazhin e fuqishëm dhe paralajmëron zhvillime të reja së shpejti. Diplomati amerikan Yuri Kim e ka cilësuar një hap të rëndësishëm për reformën në drejtësi, deklarimin e gjyqtarit Artur Kalaes si anëtar i 8 gjykatës së lartë. Zonja Kim paralajmëron se së shpejti do të emërohet edhe i 9-ti. Ajo kujton se me emërimin e anëtarit të 10, atëherë gjykata e lartë do të ketë kurumin e nevojshëm për të caktuar 3 gjyqtarë në gjykatën kushtetuese. Ja dhe postimi Yuri Kim. Hapi rëndësishëm përpara për zbatimin e reformës në drejtësi. Gjyqtari 8 emërohet dhe me të 9 dhe i 9-ti do të vijë së shpejti, sapo të emërohet i 10-ti, gjykata e lartë do të ketë kurumin për të caktuar 3 gjyqtarë të tjerë në gjykatën kushtetuese. Faleminderit Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Presidencës për realizimin e kësaj.